Muhamet Rumbullaku është emëruar drejtori i ri i shërbimit të çështjeve të brendshme dhe ankesave në Ministrinë e Brendshme. Sanda Leshe ka zyrtarizuar Muhamet Rumbullaku në krye të strukturës që do verifikoj punën e policisë së shtetit. Muhamet Rumbullaku ka qenë më parë zëvendës drejtori i përgjithshëm i policisë, drejtori i policisë Tiranësi dhe ka drejtuar një sër strukturash të uniformave blu në rrethe. Rumbullaku u largua nga policia në vitin 2013, kur postin e ministrit të brendshëm e mori Sajmir Tahiri. Përveç Muhamet Rumbullakut, Sander Leshe ka vendosur të kthehej në një post të rëndësishëm atë të drejtorit të policisë kriminale, Tonin Bocajn, që gjithashtu u largua në vitin 2013 nga radhët e uniformave blu. Muhamet Rumbullaku zvendësoi Ani Latrimin, e cila u vendos në krye të SHÇB-a, nga ish ministri i brendshëm Fatmir Xhafaj. Pritet që Sander Leshe të kërkojë drejtorit të përgjithshëm të policisë, Ardi Veliut, të tjera ndryshime në strukturën drejtuese të policisë. Ndërkohë, ministri i brendshëm Sander Leshe ju ka kërkuar qytetarëve të bashkëpunojnë me policinë për të zmbardhur gjarjet kriminale. Në një postim në rrjetet sociale, Leshe i shkruan se bashkëpunimi me policinë nuk ju bën spion, por rrit mundësinë që policia të godas krimin në kohë më të shpejtë. Ka vetëm dy rrugë: ose qytetarët bëhen bashkë me policinë për ta mposhtur të keqen kriminale, ose ata qëndrojnë indiferent apo bashkëpunojnë me të keqen për të rënuar të sotmen dhe të ardhmen e tyre. Bashkëpunimi me policinë është qytetari në çdo vend evropian, shkruan Sander Leshe.